Si që shikoni me forca të organizuara si nga bashkia, e cila ka në administrim këtë pjesë të pyllit këtu, por njëkohësisht nga policia, nga zgjafikset, i është organizuar puna për ta menaxhuar të gjithë të situatën. Njëkohësisht ne jemi në kontakt të vazhdueshëm me qendrën e emergjencave civile, e cila është pjesë e Ministrisë së Mbrojtjes, të cilët janë në gatishmëri për të nisur dhe mirë atje deri në helikopter, në qoftë se kjo situatë nuk do të menaxhohet më parë. Shpresojmë që neve ta kemi në kontroll me këto forca, jo vetëm të bashkisë, por dhe njëkohësisht të qarkut, pasi neve presim edhe mjetet të tjera nga Alpetroli, por njëkohësisht nga bashkia e Moskovesit. Pra është një përpjekje për bashkën. Sa janë për masat? Po, për masat e sa juve shikoni konkretisht këtu, neve ne jemi në këtë pikë. Takoje! Hajte vëmë të vazhdim. Në të duhe zjarë jeshe dyshojt i qëllim shumë? Nuk mund të themi, sepse nëse zjarë ishte qëllim shumë apo kemi një arsye të saktuar, pasi policia është duke investiguar dhe njëkohësisht neve në gjithë qarkun, po japim një sinjal si thua që i bëjmë thirrje të gjithë popullatës që në këto ditë të nxehta duhet që patjetër të kemi një vëmendje të shtuar me qëllim që të paktën faktorin njerëzor ta eliminojmë nga gjithë ato pasojat të cilat janë të dëmshme për të gjithë.